është kremtuar sot në kishën Apostull Pavli, shën Asti në Durrës, e Diela e tretë e Llukait. E Diela e sotme, për besimtarët ortodoks, I kushtohet mbrekullisë së ngjalljes së djalit të vdekur të një gruaje të ve. Historia e sotme e ungjillit flet për fuqinë jetëdhënëse të Zotit, Jezu I Krisht, me fuqinë e tij hyjnore, ngjalli djalin e vdekur dhe njëkohësisht ktheu dhe gëzimin tek nëna e tij, tek të afërmit e tij dhe të gjithë pjesëmarrësit e tjerë që merrnin pjesë në këtë kortezh mortor. Vdekja e njerëzve të dashur gjithmonë shkakton dhimbje e vajtim, sepse njeriu nuk u krijua për të vdekur, por për të jetuar përjetësisht me Perëndin. Vdekja është e frikshme dhe këtë nuk e vën në dyshim askush, por Krishti e shëndroi vajtimin në lavdi, hidhërimin në gëzim dhe vdekjen në jetë. Besimi I krishter beson dhe predikon se kjo jetë është e përkohshme dhe se jeta e vërtet fillon pas vdekjes. Për këtë arsye, të krishterët thonë, ndëro jetë, sepse besojnë se me qënëse trupi vdes dhe futet në varë, kur I nështrohet procesit të dekompozimit, shpirti njëriu të shipa vdekshëm dhe jeton në përjetësi. Kisha është unitetit I gjithë të krishterve, të gjallë e të fjetur. Në çdo liturgji hyjnore në simbolin e besimit të krishterë thonë, pres ngjalljen e të vdekurve në jetën e ardhshme të amshuar. Besimtarët morën mesazhin kryesor se Zoti Krisht mund të transformoj jetën e atyre që besojnë tek ai, duke falur mëkatet e tyre dhe duke udhuruar jetën e përjetshme.